Pasi e keshin koro grurin, fermerët janë nisur drejt pikës së grumbullimit. Ata po bën gati për testuar grurin se çfarë kualiteti ka. Ki gruna si klasit poçi. Në fabrikën e millit, thonë se kualiteti i grurit këtë vit është i mirë. Prej se ka nisur korje shirjet, kjo kompani po pranon mesatarish 40 ton grur në dit. Korjet e vitit 2017 kanë qenë me kualitet cilësor të mirë, po shumë pak hirjet ka pas të grurit. Dikun 60% kur të morim vitin 16, ma pak ka hirjet e grurit. Gjatë vitit 2017. Buqit shprejnë të knaqur me rendimentin e grurit për si vjet. Nogës me zadovolni, kvalitetat e zhënë që i përva klasa, se kuk është me uslugjeni, i brëshnët e ima dobar kvalitet. Dërsa disa të tjerë, thonë se kanë pritur më shumë bereqet. Nuk i ratë knaqën, se që shakon koha nuk ka pas shine, nuk ka pas asine. 20 thas mi ka shlu, vese mi shlu 50 i shka thas 60 dhe me ke 40%. Gruni shka bon, shka ka shlu ara. Nga kjo kompani thonë se grumbullimi grurit është bërë vetëm për 7 dit, për dalim nga vite tjera, kur grumbullimi grurit ka zgjatur 20 dit.